Të nderuar teleshikues, mirë dita, jeni me edicionin informativ të portalit Presheva.com, në vazhdim ju njoj me titujt kryesor. Besa Shahini, hap pozitiv për derisa ka filluar bashkëpunimin dobi të arsimi gjuhës Shqipe në Serbi. Do të aprovohet plani për njojën e diplomave në nivelin rajonal. Shqipri Marifi, në bizotroja harmonia dhe paqja në familje tuaja. Shqipëria në bazë të kushtetutës po respekton maksimalisht të drejtat e serbëve që jetojnë në Shqipëri, andaj edhe Serbia së shpejti do të realizojë të drejtat e shqiptarëve që jetojnë në jug në sferën arsimit, ka thënë sot në konferencën për media ministri i Arsimit të Republikës së Serbisë Mladan Šarčević në takimin e përbashkët që kishin me ministrën e Arsimit, Shkencës dhe Zhvillimit Teknologjik të Republikës së Shqipërisë Besa Shahini. Shahini ka thënë se është hap pozitiv përderisa ka filluar bashkëpunimi në dobi të arsimit të gjuhës shqipe në Serbi. Shqipëria në bazë të kushtetutës po respekton maksimalisht të drejtat e serbëve që jetojnë në Shqipëri, andaj edhe Serbia së shpejti do të realizojë të drejtat e shqiptarëve që jetojnë në jug në sferën arsimit, ka thënë sonë konferencën për media ministri arsimit Republikës së Serbisë Mladen Šarčević, në takimin e përbashkët që kishin me ministrin arsimit, shkencës dhe zhvillimit teknologjik të Republikës së Shqipërisë Besa Shahini. Ministri serb ka premtuar se do të siguron libra adekuate për arsimin shqip në Serbi në bashkëpunim me institucionet përgjegjëse për këtë sferë, siç është Këshilli Nacional Shqiptar dhe mendimesën që do ta marrin nga Republika Shqiptare. Ja također dugo radim i prosto ne postoji neko rješenje koje može ad hoc da da ovako brzo dobre efekte. Znači mi ćemo u Beogradu angažovati Filološki fakultet, znači katedru za biologiju koja može da prevodi jedan značaj učbenika, također ćemo koristiti pomoć i kolega iz Albanije za određene prevođenje naslova, ali također postoji naročito u prednjih nauka nešto što je jedinstveno, što deca uču u celom svetu na nekom nivou, isto i 70% je neki zakonski optimum koji mora da zadovolji učbenik iz druge države. Mi to imamo sa Mađarima, imamo delo sa Bugarima, Hrvatima i taj model će primeniti i sa Albancima. Takođe, ono što smo pričali, u Albaniji se dešavaju jako značajni procesi izmene zakona koji daju određena veća prava nacionalnim manjinama, među kojima i srpska manjina, i o tome ćemo zajedno brinuti ponovo kad se budemo videli i u Beogradu u junu, a i kasnije kad se dogovorimo o posebnom Albaniji. Znači mi zajedno se radi sa Nacionalnim savjetom albanske nacionalne manjine, po memorandu i zakonu kako je to predviđeno, smo trebali da pripremimo sadržaje. Zbog brojnosti i slabije mogućnosti koje Nacionalni savjet imao, mi smo došli do zajedničkog zaključka da moramo da se umešamo i mi kao pomoć, a pozvali smo pomoć i kolegice iz Tirane, jer to je matična država i mislim da zajedno tim nekim radom možemo da obezbedimo da sva deca Jugoslavije, albanske nacionalnosti imaju kvalitetne udžbenike koji prate novi nastavni plan i program, a i kasnije da uradimo i za srednju školu i za sve ono drugo što nedostaje. Proceset në për cilat pokalojnë Serbia dhe Shqipëria në sferën arsimit ka parafruar realisht disa kurikula arsimore në lëndë caktuara. Së shpejtin, nxënësi shqiptar njuk Serbis do t'i kenë tekse nxënësimore nga Tirana, që janë të testuara ndërkombëtarisht e që po tregojnë rezultatet mira tek nxënësit, ka thënë kështu në deklaratën për gazetar, ministri Arsimit, Shkencës dhe Zhvillimit Teknologjik të Republikës së Shqipërisë Besa Shahini. Shahini ka thënë se është hap pozitiv, përderisa ka filluar bashkëpunimi në dobi të arsimit të gjuhës shqipe në Serbi. Ajo që është e rëndësishme me UCE është që Shqipëria ka filluar ndryshime në kurrikulën e arsimit para universitetit, para do të thënë diku nga 2014. Ono što je bitno jeste da je u Albaniji počeo proces promene kurrikuluma u obrazovanju od 2014. godine, që synon ti arri disa kompetenca dhe aftësi bazike tek nxënësit që marrin pjesë te ky sistem para universitari. Koji ima za cilj da učenici steknu određene osnovne veštine i sposobnosti u preduniverzitetskom obrazovanju. Këto janë standarde evropiane që kurrikulat të ndërtohen në këtë formë, pra të synojnë të ndërtojnë kompetenca në gjuhën e parë, gjuhën e dytë, matematikë, shkenca, gjuhë të huaj dhe aftësi digjitale.
i to je kurikulumnost u nekog europskog kurikuluma gdje ima za cilj da učenici steknu te osnovne kompetencije kako na maternjem, tako i na drugom jeziku, recimo u matematici, nauci i u digitalnim kompetencijama. Da, ja ću foljem ministru Sarčević, što nga që Serbia po kaljoni që ta shtu në për një proces të ndryshimit të kurikulave? Ono što sam razgovarali sa ministrom Šačevićem jeste da i Srbija trenutno prolazi kroz jedan proces promene kurikuluma. Dhe kjo po i parafron realisht kurikulat për disa lëndë të caktume? I to je, taj proces je sličan procesu u Albaniji vezano za određene predmete. Që ne qëfar ofruamë është që për lëndët të cilat kanë kalu këtë ndryshimin kurikular, ne të ofrojmë tekstet shkollore që i përdorim në Shqipëri, të cilat janë testu për mjaftushëm vite tani dhe po japin rezultat të mirë të tekstizacije. I ono što smo mi ponudili jeste da ti predmeti koji su isti, koje smo mi imali kao pilot programe u Albaniji i testirali smo i pokazali su se kao veoma dobri i uspešni, damo Srbiji na raspolaganje da se koriste u cilju boljeg obrazovanja. Dhe në mënyrë që kjo të realizohet, do të ulen pasaj është kjo pjesa e mërzitshme grupeve teknike që i shohin sa janë të përshtatshme kurikulat, si zbatohen tekstet në një vend dhe vendin tjetër, por kjo është një punë që do të bëhet në vijim gjatë muajit maj dhe qëshor. I sada dolazi jedan malo manje prijatan posao, tiče se tehničkih grupa koja treba da se sastanu u junu i maju mesecu i da vidimo šta je to vezano za tekstove, što je slično, što može da se prilagodi, što mora da se promeni i što može odmah da se iskoristi. Odmah vjen mir që kemi fillu bashkëpunimin në dobi të arsimit në gjuhën Shqipe në Serbi. Ali drago mi je što smo se sreli u korist obrazovanja i odvijanja nastave na albanskom jeziku u Srbiji. Gjatë muajve maj dhe qershor, grupet profesionalit punës do të angazhojnë nga dyja shtetet për harmonizimin e tekseve mësimore që do të shfryzojnë nga nxënësi shqiptar në Lugin të Preshevës. Qëndrojmë po me të njëjtën temë, Ministri Arsimit, Shkencës dhe Zhvillimit Teknologjik të Republikës së Shqipërisë, Besa Shaini, shpreson se muaji shtator do t'i gjejë të gjithë shqiptarët në Serbi në gjendje më të favorshme me që si pasoj për pjekjet dhe për kushtimin e qeverisë shqiptare që i ka dhënë këtij projekti, do të mundsoj libra shqip të jenë në duart e shqiptarëve në Lugin. Edhe Ministri Serb për Arsim Mladan Šarčević ka konfirmuar para gazetarve se nga muaj prill kanë filluar të punojnë ekipet profesionale për të zgjidhur këtë problematik. Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Zhvillimit Teknologjik të Republikës së Shqipërisë Besa Shahini shpreson se muaji shtator do të gjejë shqiptarën serbi në gjendje më të favorshme me që si pasoj përpjekjet dhe përkushtimin e qeverisë shqiptare që i ka dhënë këtij projekti do të mundsoj që librat shqip të jenë duart e shqiptarëve në Lugin. Me të vërtetë shpresoj që shtatori do të na gjejë një situatë tjetër sa i përket teksteve shkollore për mësimin e gjuhës shqipe në Serbi, nga që po e shoh që edhe ministri Sarčević është shumë i interesuar që të njëjtën cilësi arsimi që ofrohet në gjuhën anëtare të ofrohet edhe në gjuhën shqipe për arsimin shqip në Serbi. Kështu që me përpjekjet tona, me përkushtimin që i kemi dhënë këtij projekti, do të mbështesim si me tekstet shkollore që përdoren në Republikën e Shqipërisë, si me çfarë do lloji nevojë tjetër teknike që ka ky proces, po shpresojmë që shtatori të ketë spaku për klasët të cilat kanë kaluar një reformë kurrikulare, të ketë tekste të reja shkollore që mund të përdoren nga nxënësit në Bujanos Preshevë në Veç dhe që mund të përmirësojnë cilësinë e arsimit shqip në Serbi. Për procesin e nostrifikimit diplomave, të rinj shqiptarë që kanë diplomuar në universitetet të ndryshme, do të diskutojë gjerësisht në takimin që do të mbahet muajin qershor me qeveritarët serb, ka thënë deklaratën publike ministrja Shahini. Së shpeti do të aprovohet plani për njëjën e diplomave në nivelin rajonal, tha ministrja shqiptare për arsim. Kemi lënë një takim tjetër në qershor që të flasim më gjerësisht, të marrim edhe anëtarët e ekipeve respektive që merren me nostrifikimin dhe me njëjën e diplomave, sepse është çështje teknike komplet tjetër nga kjo e teksteve shkollore. Dhe unë besoj që së shpeti do të dalim edhe me një plan që do të mundësoj njohjen e diplomave dhe jo vetëm mes Shqipërisë dhe Serbisë në këtë rast, por më besoj rajonale. Ka disa nisma që synojnë njohjen e diplomave në gjithë rajonin dhe ekuivalentimin e profesioneve të caktume
në mënyrë që të mund të lëvizin profesionistët e ndryshëm dhe të punojnë në të gjitha shtetet e rajonit. Mendoj që do të synojmë këtë që të mos pengojmë njerëz të kalojnë nga një shtet në shtetin tjetër dhe të zhvillojnë karrierat e tyre profesionale dhe të ndjekin ëndrat e tyre aty ku duan të jetojnë dhe të punojnë. Edhe ministri serb për arsim Mladen Šarčević ka konfirmuar para gazetarëve se nga muaji prill kanë filluar të punojnë ekipet profesionale për zgjidhur këtë problematikë. Šest mjeseci doneli zakon o takozvanom nacionalnom okviru kvalifikacije koji je saglašen sa evropskim zakonom o kvalifikacijama, što je bio prvi uslov da se formira po evropskom modelu nezavisna agencija. Jer mali timovi su samo pri ministarstvu radili te nostrifikacije, bukvalno 5 ljudi. Čak i da su hteli da rade agilnije, to je jako mnogo materijala za tako malu ekipu. Agencija će brojati negde 51 čoveka i on od 1. aprila radi u centru Beograda iza Skupštine. Taj tim je već sada preko 30 ljudi i konkursi su u toku. Znači, agencija radi profesionalno, znači nezavisna, ima svoja tela, ima svoja sektorska veća i ovo što je rekla koleginica, znači imamo i priliku da se u Beogradu dalje dogovaramo oko tog procesa. Mi intenzivno već 2 godine na sastancima u Briselu i regionalnim sastancima o tome intenzivno razgovaramo. Mislim da brzo priznavanje svima za sve dovodi u sumnju i nekakve posebno čudne privatne ustanove koje su osnovane za brzo pisanje diploma, ne za dobro učenje. Tako da imamo i te nevolje da neko ko dođe do takvih papira ode u Crnu Goru ili ode bilo gde u regionu ili ode u Bosnu ili dođe u Srbiju i traži priznavanje. Znači tu mora da se zaista odvoji taj kukolj od žita, a ovaj sistem je evropski standard koji ćemo i poštovati i izgraditi ga da traje dugo. Ministri i arsimit Republikës së Serbisë Mladen Šarčević në takimin e përbashkët që kishin me ministren e arsimit shkencës dhe zhvillimit teknologjik të Republikës së Shqipërisë Besa Shahini realizuan takipune në Bujanos në objektin e Fakultetit Ekonomik, ku ishin shoqëruar nga kryetari trupit koordinues Zoran Stanković. Pas takimit ata kanë vizituar edhe shkollën fillore Desanka Maksimović në fshatin Bilaç. Ndrojmë temë të informacioneve. Gjatë pasdites së djeshme u bë shtimi 500 kg peshqve në pendën e Bushtranit. Ky aktivitet është realizuar me iniciativë të Rahovicasit Blerim Regjepi, i cili gjeti mbështetje edhe tek bashkëpunëtorë të tjerë për të bërë pasurimin e pendave me peshqin në komunën e Preshevës. Këtë nisme ka përshëndetur edhe pushteti lokal në Preshevë, duke i llogaritë si pasuri dhe bukuri natyrore që i posedon vendi ynë. Gjatë pasdites së djeshme u bë shtimi 500 kg peshqve në pendën e Bushtranit. Ky aktivitet është realizuar me iniciativë të Rahovicasit Blerim Regjepi, i cili gjeti mbështetje edhe tek bashkëpunëtorët e tjerë për bërë pasurimin e pendave me peshqi në komunën e Preshevës. Këtë nisme ka përshëndetur dhe përkrahur edhe pushteti lokal në Preshevë, duke i llogaritë si pasuri dhe bukuri natyrore që i posedon vendi ynë. Këtë aktivitet rëndësishëm edhe drejtues bastis lokale Bushtran dhe Zyra për të rinj ka mbështetur aktivitetin që ka të bëjë me ruajtjen e faunës në komunën e Preshevës, ku janë bashkangjitur edhe shumë qytetarë dhe biznese lokale të komunës sonë duke ndihmuar realizimin e këtij projekti. Vlen përmendim se duke e çmuar lart vlerën e pendës dhe ambientin rreth saj, komuna e Preshevës ka kontribuar rregullimin infrastrukturor rrugor që shpihet deri tek penda e fshatit përmes shtrimit të mbi 300 ton zhavor me qëllim që vizitorët e pendës t'u lehtësohet arritja deri në këtë lokacion atraktiv në fshatin Bushtran. I njëjti aktivitet është realizuar muaj më parë edhe në pendën e fshatit Rahovic dhe në këtë mënyrë synojmë që të revitalizojmë pasurit tona natyrore, po ashtu zhvillojmë ambientin tonë, thuhet kështu në deklaratën për media nga kryetari i komunës Preshevës, Shiprim Arifi. Në prag të fillimit të muajit të Ramazanit, kryetari i komunës Preshevës, Shiprim Arifi, ka uruar qytetarët e komunës sonë të konfeksionit islam me një mesazh urimi për muajin e shenjtë Ramazanit, ku thot se agjërimi përveç asaj që është një shenjë dhe një virtyt i devotshmërisë ndaj kryesit ton, sjell edhe një mesazh tjetër që të jemi më të unifikuar në çështjet madhore tona, që të jemi më të afërt tek të varfurit dhe të braktisurit, dhe që të jemi ata të cilët reflektojnë me më shumë pozitivitet në shoqërinë tonë. Të nderuar qytetarë të Luginës së Preshevës, dhe jo qytetarë tonë të dashur të cilët gjindeni përkohësisht në mërgjim.
Në prag të fillimit të muajit të Ramazanit, dua t'ju uroj përzemërsisht për sakrificën dhe solidaritetin të cilët të bëni të gjithë ju në këtë muaj. Agjërimi përveç asaj që është një shenjë dhe një virtyt i devotshmërisë ndaj Krijuesit tonë, sjell edhe një mesazh tjetër. Që t'jemi më të unifikuar në çështjet madhore tona, që t'jemi më afër tek varfrit dhe tek braktisurit, dhe që të jemi ata të cilët reflektojmë mbi më shumë pozitivitet në shoqërinë tonë. Pra, le të mbi zotroja harmonia dhe paqja në familjet tuaja, në luginën e Preshevës, në gjithë rajonin tonë dhe tek gjithë shqiptarët kudo që gjinë. Urime muaj i Ramazanit. Zëvendës kryetari komunës Sarmend Aliu, kryetari kuvendit Sami Saliu dhe kryetari Partisë Demokratike Shqiptare Ragmi Mustafa kanë dërguar mesazhurimi me rastin e muajit të shenjt të Ramazanit në të cilën thuhet: Urime muaj i shenjt i Ramazanit, qoftë muaj i reflektimit dhe prosperitetit shpirtëror, duke ju uruar argjërim të lehtë dhe të pranuar, shpresoj që të hasni në mrekulli dhe mirësitë që ofron ky muaj. Mbeqi të bekuar dhe në mëshirën e ti, thuhet kështu në mesazhurimin e zëvendëskryetarit komunës Preshevës, Sarmend Aliu. Edhe kryetari i kuvendit, njëherit kryetari i Lëvizjes për Reforma, Sami Salihu, i ka uruar besimtarët e konfesionit islam për muajin e Ramazanit. Të nderuar besimtar, vëllezër e motra, kemi kënaqësi dhe privilegjin që në emër të Lëvizjes për Reforma, t'ju drejtohemi me urime dhe përgëzimet më të mira, duke ju dëshiruar shëndet mirëqenje dhe agjërim të lehtë muajit Ramazanit. Muaji ku na bashkojnë edhe më tepër ibadetet e namazet, syfyre i iftari, ziqati e sadakaja, solidariteti e bamirësia, mirë kuptimi për kujdesja ndaj atyre që ka nevojë, thret që t'jemi edhe më afër Zotit, më tolerant, më dorëlir, më të afërt me familjen, farefisin e shoqërinë. Zatin, ky është edhe mesazhi i Ramazanit. Le të na shërbej muaji i Ramazanit si shansi më i mirë për të zgjatur duart tona, kaskamnorët, jetimët, gjithë atyre që kanë humbur shpresën për një jetë më të mirë. Të forcojmë lehrat e Ramazanit për qenë të lumtur dhe për t'i bërë të tjera të lumtur. Ndaj lypsen nga ne të gjithë, me punën tonë të krijojmë kushte sa më të mira për një jetë më të dinjitetshme për gjithë ata që jetojnë dhe duan këtë vend, ku i madhi Zot na ka krijuar. Edhe një herë ju shprehim urime dhe përgëzimet më të sinqerta për muajin e Ramazanit, duke lutur Allahun që të na i pranoj agjërimin, namazin, sadakan dhe adhurimet tona. Thuhet kështu në mesazhurimin e Lëvizjes për Reforma, të firmosur nga kryetari i këtij subjekti politik, Sami Salihu. Ragmi Mustafa, kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, besimtarve musliman uron agjërim të lehtë, mirësi dhe përmbushje shpirtërore. Jemi nderuar që në emër të Partisë Demokratike Shqiptare dhe në emrin tim personal në prag nisjes muajit shenjt Ramazanit, të gjithë besimtarve musliman t'ju uroj agjërim të lehtë, mirësi dhe përmbushje shpirtërore. Edhe këtë vit, ashtu si edhe për vitet në vijim, urojmë që muaji i madhërisëm i Ramazanit të gjejë familjet e tona në harmoni mirëqenje, lumturi dhe përplot dashuri. Muaji i shenjtë i Ramazanit paraqet simbolin e sakrificës, devotshmërisë, bamirësisë dhe adhurimit ndaj Zotit. Uroj që gjithë të jemi të bashkuar, duke u ndihmuar skamnorëve dhe nevojtarëve. Urojmë që edhe këtë vit, muaji i madhërisëm i Ramazanit të pasqyrojë në mënyrë të denjë bindjen fetare dhe sprovën për t'ju përkushtuar lartësimin shpirtëror. Në emër të Partisë Demokratike Shqiptare dhe në emrin tim personal, edhe njëherë ju shpreh përgëzimet më të sinqerta, thuhet në mesazhurimin e kryetarit të PDSH-s, Ragmi Mustafa. Kalojmë në një informacion nga komuna e Bojanocit. Forumi i Partisë Demokratike gjatë muajit mars dhe prill ka marrë disa aksione simbolike në teren për të shprehur pakënaqësitë rreth qeverisjes lokale në Bojanoc. Kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike, Sali Saliu, në konferencën për gazetar ka deklaruar se me aktivitetet të tyre në teren do ta zgjojnë nga gjumi këtë pushtet dhe të fillojë punët që i ka obligim t'i kryej. Në konsultat të përditshme me antarët Forumit Rinor të PD-s, por edhe me struktura tjera të partisë, kemi vendosur që me aktivitetet tona ta sensibilizojmë këtë pushtet dhe t'ja bëjmë një dije obligimet pushtetit për punët të cilët i takojmë. Duke u ballafaquar me neglizhencën e organeve kompetente gjatë së dimrit për heqjen e borës, dhe që e njëjta neglizhencë mos përsëritet edhe për punë të tjera gjatë kësaj qeverisje,
Aktivist Forumit Rinor të Partisë Demokratike ka mendosur që përveç reagimeve në rrjetet sociale të reagojnë edhe me aktivitete simbolike në teren. Aktivist të Forumit Rinor të PD-s të pakënaqur me mbarkjen e rrugën komunën e Kornovsit kanë vendosur lule në gropat e krijuara në disa rrugë kryesore të qytetit me qëllim që t'ja kushtojnë pushtetit lokal se kjo është një obligim që i takon atyre dhe se gropat e mëdha duhet të mbulohen sa më parë e të mos përsëritet si rasti gjatë dimrit kur bora kishte bllokuar rrugët kurse organet kompetente reagonin me shumë vonesë kurse në disa fshatra reagonin vetëm sa për të bërë fatin. Duhet theksoj që kjo aktivitet i ka dhënë rezultatet e pjeshme, pasi që disa gropa me vërtet janë mbulu, por ka ende fshatra dhe vendbanime të tjera ku gropat janë ende evidente dhe ato duhet që sa më shpejt të sanohen. Përveç sanimit gropave të cilët e kanë vështirësu komunikacionin, mungesa sinjalizimit horizontal dhe vertikal ka qenë gjithashtu një shqetësim për ne. Nga buxheti komunal për 3 vite radhës në nda nga 1.2 milion dinar për sinjalizimin e rrugëve, por ato nuk u kryen asë një herë gjatë vitit 2016, 2017 dhe 2018, që në total i bie se 3.6 milion dinar të dedikuar për sinjalizimin e rrugëve nuk dihet se ku janë shpenzuar. E kësaj radhe një grup i të rinjve të Partisë Demokratike ka vendosur që me mjetet e tyre vetanake të apëjnë sinjalizimin e rrugëve, duke e kujtuar edhe njëherë këtij pushteti për obligimet që i kanë ndaj qytetarëve. Me njëherë pas këtij aksioni, organet komunale kanë filluar të realizojnë sinjalizimin, por ne ende nuk jemi të kënaqur plotësisht, pasi që këto punë po neglizhohen, po vonohen shumë dhe nuk po krijohen të gjitha vendbanimet e komunës Bajnovsi. Prandaj është mirë që të pyetë dikush nga administrata apo nga pushteti lokal që 1.2 milion dinar të cilat janë të dedikuara për sinjalizim të rrugëve, a blejnë vetëm për qytetin e Bujanovës dhe disa fshatra, apo janë të parapara për të gjitha vendbanimet në komunën e Bujanovës. Përveç problemeve me komunikacion, rinia PD-s kanë formuar edhe aksionin e radhës i cili ka qenë më i pëlqyer mes në popullatës, ku problemet e shumta në shtëpinë e shëndetit, si pritjet e gjatë në sportele, mospodorimi i gjuhës shqipe në këtë institucion, mungesa e mjetëve shqiptarë në përvendbanime shqiptare, në përambulatët shqiptare, pritja pacientve me armatim të rëndë të tipit M84, kanë citur edhe njëherë aktivistët e PD-s që kësa herë për mes disa transparenteve të vendosën në hyrje të shtëpisë së shëndetit, që kujtojnë kryetarët komunës premtimet që dikure i kishtë dhënë dhe ku të gjithë fushatën elektorale i kishtë orientuar pikërisht për problemet në shtëpinë e shëndetit. Edhepse kjo aksion ka qenë më i pëlqyrë në mes të popullatës, kjo nuk i ka pëlqyrë sigurisht të zyrtarëve komunal dhe të PD-s, të cilët nga inati që po i shkelin premtimet e veta, i hoqën transparentet dhe provuan që ato t'i gjuonin në balkonin e serisë së Partisë Demokratike për pa sukses. Për që di, kjusoj më krije nga zyrtarë komunal të cilët u odheqin me resoret transishme në komunin e Bajnovsit. Edhe më i çuditshëm është fakti që kryetari i komunës Bajnovsit gjithmonë hesht para skandaleve të njëpasnjëshme që njerëzit e tij partiak po i krijin. Kryetari i komunës edhe sot e kësaj dite po hesht edhe për rastin e presionit nga faktorë të ndryshëm ndaj drejtorit të shtëpisë së kulturës në Bajnovs për mos shfaqjen e filmit Ufirit Balkanik, sikur që heshti edhe për skandalin në shtëpinë e shëndetit ku theksova edhe më parë pacientët pritën me armatim të tipit të rënd M84. Studiues, intelektual dhe njerëz të kulturës së artit nga gjitha treva shqiptare vizituan në Muzeun e Tupallës në Medveç, që është një nga muzeet e para private në Luginën e Preshevës. Personalitetet e shkencës dhe kulturës shqiptare u njohën lidhur me këtë projekt vital nga ana e veprimtarit Saliu, i cili premtoi se do të përkryej projekte të shëndosha të kulturës, sidomos për avancimin e vlerave kulturore të trevës së Medvegjës dhe trevave tjera. Studiues, intelektual dhe njerëz të kulturës së artit nga gjitha trevat shqiptare vizituan Muzeun në Tupallë të Medvegjës, që është një nga muzeet e para private në Luginën e Preshevës.
Ky muzeu është ndërtuar nga Sipër Marsi dhe veprimtari i njohur Medvegjes, Muharrem Salihu, i cili po jep kontribut veçan në ruajtjen e trashëgimis kulturore, komtare. Personalitetet e shkencës dhe kulturës shqiptare u njohën lidhur me këtë projekt vital nga ana veprimtarit Salihu, i cili premtoi se do të përkra projektet shëndoshat kulturës, sidomos për avancimin e vlerave kulturore të trevës së Medvegjës dhe trevave të tjera. Të nderuar teleshikues, ishin gjitha këto informacionet sa i përket këtij edicioni informativ të lajmeve. Për informacionet të tjera mund të klikoni në portalin Presheva.com. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë, miru pafshim.